It's like heaven. It's like a hidden little gem. You know? Edhe gjopti kemi këtu. Mi se erdhët në Vitoj. Natyra kalzon të veten. Ndëgjo, prej ljopve më qonë zotin ljop. S'kam ka iki. Shifi pak atje. E, këtu në përgjithësi mbahen folklore tradicionale të Hans Hotit, të Trieshit, të Grucës. Kështu që kur jemi kanë fëmijë gjithmonë kemi ardhë këtu dhe i kemi pa përfaqësuesit folklorik. Është një gjë që gjithmonë e mbetën kujtime, edhe në fakt unë i sjelli fëmin këtu. Tash ndoshta ka pak ujë, por mrena një muaji do thahet kjo era këtu dhe është një vend shumë i bukur. Është livad shumë i madh, kështu vinë me top lojzin. Pastaj është edhe një degë që mund të ecësh edhe të hysh mrena, kështu që është një vend shumë i qetë. S'kam ka shkoj, ikin pas me. Në ljopë se në ljopë, do më thënë, do përfundoj, do ngelli me ljopë. My retirement do jetë aty në Arhelm dhe me ljopë do bëj retirement. Ku. Edher, Victoria's Secret. Shishi. Oh!